Që ta kuptoj pra që jem. Po, se ai me pas me fol ai fol. Ai të mbyt. Ai të shkatërron. Të grin. Për zotin. Po sepse këtyre i intereson që ti në mund vlla, sa e kom çu në Kinë. Po. Peshoren. Edhe ka hik peshorja. Kështu e di unë pak. Ka hik peshorja kështu. Po, para di ka hik peshorja kështu. Op, e balancon këtu tani vlla, se ç'a bëhet, o. Po. Se marron Big Brother për vitri. E kisha kryu. Por, sepse montazhi i këtyre gjërave është për kastile që t'ulem unë. Po, tani është momenti. Ja su bo. Se kishin thonë. E di që po është më. Mas... Tani është momenti me luz loj, me kalibër. Kjo është ideja ime. Qetë? Po, qetë, qetë. Këto gjanat e tjera, le t'i bëjnë tjertë. Kupto? Sipas me. Unë, nesër dhe pas nesër do ri qetë. Nuk do bëj agravim gjërave. Thjesht do t'i them, qa do ja. Tani ti do presësh. Bravo. E shiko, do presësh. Unë vetëm kam shit një javë. Tani unë do blej. Po, kjo është mendimi im. Derisa të vije Marta. Të Martën? A të njoh unë ty? Jo. Po këtë po them. Vetëm kam vëzhgu. Po kjo është, po unë du njerëz të sinqertë dhe njerëzit i sinqertë, unë i provokova të gjithë. Po, unë nesër ta them, kam për thënë piri këtu e ke gabim. E di, e di, e di. Po unë kam folë me të gjithë. Dakor? Po, po. Doli keq aty situata, u pozicionuan gjithë. Tani e mora vesh unë kush janë robt e mi. E kupton? Po. Dhe tani unë do los me rezervë.